Partnerët në Shëbab që instaluan dhe mbikëqyrin drejtësinë e re janë të shqetësuar për dekonspirimin e urdhër arresteve para ekzekutimit të tyre, me pasojë arratisjen e personave. Praktika është kjo. Vendimet merren brenda SPAK, gjykata e posaçme, por i dërgohen për zbatim policisë që është strukturë jashtë tyre dhe në varësi të kryeministrit e ministrit të brendshëm, ku për shkak të zinxhirit funksionues, urdhër arrestet mësohen prej disa shefave. Për të prerë këtë linjë njoftimi të arrestimeve, PBI dhe Eurojust i kanë kërkuar institucioneve shqiptare të krijohet një strukturë veçantë policore brenda SPAK dhe gjykatës së posaçme për të zbatuar urdhër arrestet me cikël të mbyllur dhe me zero djeni jashtë tyre. Pra, urdhër arrestet që lëshojnë SPAK dhe gjykata e posaçme të mos i zbatoj policia e shtetit me agjentët dhe grupet e saj, por një trup policore hermetike që duhet krijuar në SPAK e gjykatë dhe vetëm në varësi të tyre. Propozimi është mbështetur në modelin e task force-s ekzekutive të drejtësive të SHBAB, sipas të cilave arrestimet realizohen vetëm prej tyre pa i luar vendimet në zinxhir zyrash jashtë strukturës së drejtësisë, pasi informacioni rrjet paraprakisht e dështojnë aksionet. Shqetësimi është ky: shumë arrestime kriminalësh, zyrtarësh, biznesmenësh e individ të lidhur me krerët e pushtetit arratisen para se t'i arrestoj policia, që do thotë se ata njoftohen paraprakisht, ndërsa përgjegjësia e dekonspirimit luhet ping-pong mes institucionesh. Për shembull, më 14 dhjetor 2021, kur u arrestua, Lefter Koka tha: "Unë mund të isha arratisur sepse e dija që do arrestohesha, pasi më njoftuan disa miq sapo doli urdhri SPAK e gjykatës, sapo urdhri shkoi në polici." Edhe Adriatic Lalla u la i lirë nga SPAK megjithëse kishte dhënë pretencën për 2 vite burg, por një ditë para urdhrit për arrestimin, ai u arratis, ndërsa me SPAK dhe policisë filluan akuzat reciproke për dekonspirimin e aksionit. Kopjet e konspirimit është rasti i Klodian Zotos, Mirel Mërtirit dhe Stela Gugallja së landfilleve, të cilët u arratisën 2 ditë para arrestimit, të njoftuar nga policia që kishte marrë urdhrin e arrestimit nga SPAK, por nuk e zbatoi derisa ata u larguan. Me të njëjtën skemë është vepruar nga policia apo SPAK për dekonspirimin e arrestimit të Florence Çapjes së Elbasanit, Alçi Blakos, Olsi Ibros të zyrave përmbarimore mashtruese, Amant Josifi të call center të lidhur me Olsi Ramën, por edhe fsheja e Trifon Murataj të Bana King i lidhur me Edi Ramën, Sali Berishën dhe Gramon Zuruçin. Provë dhe konspirimi aksionesh nga kryeministri Edi Rama gjatë një tubimi të PS-s, u tha se SPAK do arrestonte sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë, ndërsa urdhri për arrestimin e Evan Gjush Dakos u bë publik 3 ditë para zbatimit. Këto fakte kanë detyruar FBI dhe Eurojust të kërkojnë krijimin urgjent të një strukture policore speciale brenda SPAK e gjykatës së posaçme, me qëllim dhënien fund të dekonspirimit të arrestimeve, pasi edhe nëse do ketë dekonspirime, përgjegjësia do jetë brenda zyrtarëve të SPAK dhe gjykatës së posaçme. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.